Zëvendës kryeministra një herë është ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku inspekton punimet për ndërtimin e segmentit rrugor Ura e Çerenecit pe Shkopje ndjekin. Siç është në Tiranë apo në vende të tjera, por ama dhe punët po ecin mirë nga ç'duket. Jemi në veprën të quajtur zyrtarisht Ura e Çerenecit pe Shkopje, ku ndodhemi në zonën e Melanit. Mirë, Genti. Nga 8.58 kilometra që është kjo vepër, mbi 2 kilometra janë të shtruara, unë një pjesë të rrugës e përshkrova dhe në ndërkohë themi që pjesa e gërmimeve ka përfunduar apo jo. Jemi në përfundim të zërit të gërmimeve, që është dhe puna më e vështirë mund të themi në Tekantir. Gjithashtu paralelisht po punohet edhe në rrugën ekzistuese, pasi kjo rrugë gjysma e saj është në rrugën ekzistuese dhe gjysma është në segment i ri. Nga 11 kilometra që ishte rruga ekzistuese shkurtohet rreth 2.5 kilometra, duke plotësuar kështu të gjithë rrugën e Arbrit, po themi, nga Tirana deri në qytetin e Peshkopisë. Aktualisht kanë përfunduar 2 kilometra me shtresën e parë të asfaltit binder, 8 cm. Gjithashtu me veprat e artit po ecet mirë. Dy urat që ka kjo vepër janë pothuaj drejt përfundimit. Urat janë 29 metra? Dhe 18 metra, ura 29 metra ka përfunduar dhe soleta, ndërsa ura 18 metra janë duke përgatitur trarët. Qartë. Si pas planeve të kontratës, kur bëjmë dorëzimin e kësaj rrugë? Si pas planeve, ne pretendojmë që ta mbyllim në muajin nëntor të këtij viti. Punimet problematike nuk kemi në këtë në rrugor, pasi punimet, po themi, ku përfshihet gjeologjia janë drejt kështu që po themi e keqja ka kaluar, thjesht mobilizimi i kontraktorit dhe të na mbaj koha. Shumë e qartë. Kryetar, gjithë të punë të mira po bëhen. Dhe nga ç'duket ky dhjetor i 2024 do të jetë edhe përfundimi tërësor i rrugës së Arbrit, duke mbyllur tunelin e Murizit me një shpresë shumë të madhe, duke qenë se tashmë jemi drejt përfundimit atje të armatimit të gjithë tunelit, pra janë 400 metra të fundit dhe me përfundimin e armatimit pjesa tjetër e punimeve, pra elektromekanikët, shtrimi i bazës dhe gjithçka tjetër nuk janë më problem për ne. Por në ndërkohë, ashtu siç e tha edhe drejtori, ne do të jemi gati edhe me këtë vepër, pra veprën e fundit dhe shpeshherë duke bërë shaka me njëri tjetrin thonim më shpejt vjet nga Tirana deri në Maqellar sesa nga Maqellara deri në Dibër apo jo deri në Peshkopi brenda. Kështu që me dhe përfundimin e kësaj rruge u besoj që zgjidhet një herë mirë një ngërç shumë i madh që kishte të bënte me aksesin, pra, por që pavarësisht se u gëzuan një herë në fillim se nga 6 orë rruga u bë 2 orë e pak, tashmë do kemi mundësi që të shkojmë nga Peshkopia në Tiranë për 1 orë e gjysmë. Është të këtë dhe më ngellet të tashe dhe kërënisi që ose ere që të vini në Dibër për të rrugën e Arbrit, cili falimërim e të afëm, sa të gjithë i branë, po asë kujtë të shkote në mëndë dhe që të jetë në të rrugën e shkote në Dibër. Edhe këtë segmente të një që përruhen në asfalt, janë shumë dhe për të branë, pasi e ndenë, të qëtanë, për turistë, pasi të sezon që si e qënë historia me turistët dhe vitë? Kemi pasur? Kemi pasur turistë. Edhe më shumë se vjetë? Kemi pasur edhe më shumë se vjetë. Të vitë të qeni specifik që kanë ardhë me grupe. Kanë ardhë me grupe bicikletash, me grupe motorash, me grupe... Pra kanë qënë të organizuar, pra janë të organizuar, nuk janë të thjeshtë turistë që vinin dhe vjetë që ne kemi parë, që ishin ose familje, ose individ, që vinin për të bërë të gjithë rrugëtimin brenda korabit apo për të shkuar edhe në agrobiznese. Pra kemi pas më shumë turistë dhe me grupe. Pra agjencitë kanë filluar të organizohen edhe për të sjellë në tipë. Po me zhvillim, që është vërtet e libra, që edhe ka njështë, ka qeveritë, ishte dhe fati im që ndodha në këtë kohë këtë atë. Edhe fati jo, që të kemi ty edhe që punon nga mëgjesi dhe rindar këtu, por edhe nga që digjoj unë nga gjithë qytetarët e Tibër, sa të janë të knashur edhe me performancën e bashkisë për të ndrejtën, përsa e për këtë pjesës dyerve të hapura, që ti si kryetar e ke pasur një nga politikat e tua që në fillim,
kur morë detyrën dhe vazhdon ta mbash dhe për mua kjo është një nga pjesët më të rëndësishme që qytetarët të vinë, shajnë hallet e tyre dhe gjendje zgjidhje madje. Por nga ana tjetër, unë besoj që ky grusht ka ardhur dhe me lajme të mira dhe për sa i përket kompensimit financiar punonjësve të pushtetit vendor apo jo. Si është pritur? Edhe që ishte dhe një, le të themi, ishte një garë, një kompeticion i pamundur, sepse askush nuk dëshironte të punonte në bashki apo jo. Dhe vetë nga bashkëpia në Tiranë, nga bashkia në zgjidhjen e tjera të qytetit, që tani ka filluar ta provojmë. Ani do keni mundësi që të merrni pikërisht, të merrni edhe nga Tirana. Me një orë gjysmë të mos punosh në Peshkopi apo jo. Qoftë edhe kompensimi financiar është i mirë. Praktikisht bashkia Ipërës është shumë e rëndësishme duke pasur parasysh që këtu kemi dhe një kërkesë për zgjerim të qytetit. Dhe unë diskutoj shpesh me kolegët, të cilët drejtojnë qarqe të tjera, dhe i pyes nëse në qytetet e tyre, në qarqe tu drejtojnë, a ka dhe atje kërkesë në vitje për blerje banesash siç ka në Ipër, dhe për të drejtën më rezulton që Ipra është nga ato qytete ku kërkesa është shumë e madhe. Dhe kjo është, ky është një lajm i mirë dhe është një risi që bashkia të ketë mundësi dhe të japë lejen ndërtimi për të ndërtuar banesa të tjera në Ipër ku do akomodohen jo vetëm familjet e reja që krijohen, por edhe ata që pranë që dikur i shitën banesat e tyre, sepse jetonin në Tiranë dhe të ktheheshin këtu ishte e tmeshme me ato 6 orë, po që sot kanë vendosur të rikthehen në Ipër pavarësisht se puna e tyre mund të jetë në Tiranë. Me përfundimin e vinderit këtu, ju vazhdoni me kilometrat e tjerë, pra me 6 kilometra, 6.5 kilometra që mbeten për shtrim, apo jo? Pa tjerë, dhe vërteta, dhe i pra është tyre në kam tyre ndërtimi, unë ju kërkoj ndjesht të gjitha tyre emigrantëve, të gjithë turistëve që kanë ardhur të vit, edhe ka shumë rrugë në qytet edhe në zona që janë duke u rregulluar. Rregulluar. Po do kthehemi ditën tjetër ata, që ti provojnë këto rrugë të përfunduara. Pas kënë hapur edhe një sport të ri, shof kryetar. Gjitha sportet. Ta vizitojmë njërë? Ku shkojnë me? Shkojnë për zonat në Lore, apo ja? Gjithën korap? Përshëndetje! Si e? Kjo na doli komplet në mënyrë të paorganizuar, po pash unë motorët dhe i thash kryetarit. Ky është biznes i ri? Po. Sa kohë ke qenë hapur? 4 muaj. 4 muaj. Ke pasur kërkesë? Kam pasur. Kam pasur kërkesa më shumë shqiptar deri tani. Po patjetër. Edhe unë tani sa zgjidha të malit faktikisht. Po një 10 minuta që jam. Shumë interesante. Ti i shoqëron apo shkojmë vetë? I shoqëron. I shoqëron, sigurisht duhet të shoqëroj patjetër. Po më pëlqen shumë ky biznes i yt i ri, se jemi mësuar që domethënë gjithçka e re vjen në det. Ndërkohë që tashmë gjërat e reja vijnë edhe në mal dhe që dibranët po e përdorin korabin në mënyrën më të mirë, është kënaqësi shumë e madhe. Unë të them të drejtën, që ka 10 vjeç që kam dalë nga shtëpia, edhe kam qenë saktësa ande në përbot. 3 vite gati në Turqi, në Istanbul, pastaj në Sloveni 8 vite 9. Në Hungari 5-6 vjetë. Edhe gjithmonë kam pas dëshirë që të bëjë diçka në vendin tim. Tani e kthyer përfundimisht? Jo, kthyer përfundimisht. Mua bëhet shumë shpejt. Edhe vizën bile kam nxjerr që më ka skadu. Ka kalu data. Sa po flisnim për dibranët që po kthehen?
po kthehen vendlindje, po kthehen në Shkopi, po kthehen këtu në Melane, po kthehen kudo. Edhe për ne kjo është kënaqësi shumë e madhe. Sigurisht tregon që është një vend ku investimet që qeveria ka bërë, pra infrastruktura dhe gjithçka tjetër, po vlerësohen nga qytetarët dhe ky është synimi ynë. Madje po flisnim me kryetaren se si ka kërkesa për ndërtim pallatesh, banesash të reja. Se dhe dibranët që kanë ikë dikur për fjetun Tirana apo Ndurës, po duan që të kthehen dhe të kenë një shtëpi në vendindjen e tyre. Është diçka sepse ne vërtet u bën 34 vjet që kemi dalë nga komunizmi. Edhe mendon domosht që gjërat në Shqipëri gjithat ditës ndryshojnë. Ne shqiptarët kemi diçka, kemi mësuar edhe nga jashtë që ndryshojnë në Shqipëri. Ishte shumë kënaqësi, edhe me krahët lehtë. Më pëlqen shumë ideja jote. E më kryetar, vetëm këtu ndihmën na ndos, do të kesim. Për çfarë po flasim, tak na del shumë.